أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. فلندريمي إتاكون زوت السبرم أتو فلندرويم دو وتم بريتين ديم دو فال يكر كويم أوزو سرش الله دريتو سرش الله أتي بشتيتمي أتي بيندمي إدار تشتاي ألاردش نظرياتي kurse faqja që mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam tisnikun të ndershmin e të gjithë pejgamberve, vudën e pejgamberve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili erdhi si mshir për mbar njerëzimin, për cilin Allahu thot në Kur'an: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Vëllezër të nderuar musliman, inshallah, bi'idhnillahi ta'ala azza wa jall, do të flasim diçka shkurtimisht në lidhje me një ajet kuranor ku Allahu te bareke ve ta'ala thot: ya yuhannas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju njerëz, pra ju bën thirrje të gjithë njerëzve pa dallim ngjyre, pa dallim race apo kombi apo gjuha që kanë, që i përkasin, ju thot: u'budullah, pra adhurone Allah në gjëllësha në hu, pra mbështetju një Zotit, edhe leni me njanë hutirat, se me të vërtet hutirat vinë nga shejtani mallkuar, i cili i ka shpallur luftë njeriut, dhe lufta ti nuk do të mbaroj dhe një mërkijanë. Pra Allahu drejtohet gjithë njerëzve, u bën apel thirrje: ja yuhannas ubudu rabbakum, o adhuroni pra Zotin tuaj. E Zoti juaj është Allah, e pejgamberi juaj është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i ardhur si mësues për mbajtjen e njerëzimit, që zbërthej kodet, që zbërthej ato mësime të cilat nuk i fliste nga vetja e tij, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ne e dim vëzër se nuk flet nga vetja ti. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dhe pejgamberi nuk flet në hava, sipër, pra në avull. Nuk flet pa lidhje, por çdo gjë ka me lidhje dhe çdo gjë ka me qëllim, sepse ai është ardhur prej Zotit të gjithësisë, Zotit të njerëzimit. Andaj vëllezër musliman, jeta e njeriu nuk do të kishte kuptim pa adhurimin e Zotit xhaleshanu. Njeriu i cili nuk adhuron Zotin xhaleshanuhu jeton kama thalil ana, pra jeton si shembulli kafshës, si kafsh, por edhe më keq se kafsh, të cilët i përshkruan Allahu në Kur'an, pra ata të cilët nuk adhurojnë Zotin, ata të cilët janë të humbur pas materjes, ata thot janë mezi se shtazët. Ne duhet ta dim vëllezër besimtarë se njeriu i cili jeton pa qëllim, han, pin, rritet, gjallërohet dhe në fund vdes dhe nuk arrin ta kuptoj gjatë gjithë këtij cikli jetësor, nuk arrin ta kuptoj pse është ardhur, cili qëllimi i ardhjes tim këtë botë. Shumë pseja, shumë pyetjeve që njeriu pra duhet t'i jashtoj vetes përgjigjen. Dhe çelësi i gjitha këtyre përgjigjeve është në Kur'anin famullar dhe pikërisht në këtë ajet që e përmendëm. Pra, o ju njerëz, o vudu rabbekum, elledhi khalakum, a i cili ju krijoj juve. Pra, po ju të regon njerëz i Zotë i Supremë, i cili është një dhe i pashok, s'ka ortak, po ju thotë se unë o njerëz ju kam krijuar, dhe kur du unë, u aman shpirtin. Dhe me lejen time, ku të vjen moment i vdekjes, taktimi, vjen Azraili dhe u aman njerëz dhe shpirtin. Andaj o vlezër, duhet meditojmë. Allahu na ka treguar qartë
Në këtë ajet kuranor që të meditojmë dhe të mendojmë të thellë, se ai është el-ladhi khalaqakum. Ai është i cili na ka krijuar neve të gjithë. Dhe ne nëse nuk arrim të këtë koncept ta kuptojmë se Allahu është krijuesi, atëherë nuk do të arrijmë mbi tek besimin në Zotin. Nuk do të arrijmë që të bëjmë sejdë Zotit, të kërkojmë atij, të nënshtrohemi atij dhe ta dimë qëllimin e Islamit, pra, si nocion. Se me vërtet fjala Islam është paqe, është nënshtrim e urdhave të Zotit Xhelashanu. Nënshtrim me dashuri, me bindje, me frikë, me shpresë ndaj Allahut të Barekuar dhe të Rahman, i cili është i pashok. Andaj vëllezër besimtar, el-ladhi khalaqakum, është Allahu i cili na ka krijuar neve. Po na drejtohet pra, kujdes o njerëz, ta dini se kthimi juaj është tek ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahut, kthimi ynë është patjetër tek ai. Pra ne jemi të Zotit dhe tek Zoti do kemi kthimin. Walladhina min qablikum, ashtu pra siç i krijoi edhe ata të cilët ishin para jush. Me gjeneratat e tëra të cilat i krijoi Allahu, u dha pejgamber mësues në mesin e tyre. Pra u dërgoi pejgamber si Idrisin alayhis salam, Nuhun alayhis salam.